Ja, ku jemi në studio, miqtë dashur, sërish për të folur për një temë që na prek të gjithë, absolutisht pavarësisht moshës. Kemi pritshmëri, sikur se po e theksoja edhe pak më parë, ndaj një sezoni të ri pune, ndaj profesionit tonë, ndaj ambientit ku natyrshëm kemi kolegët, duam të jemi produktiv, kemi njerëz pozitiv në fundit të qëllimit, edhe pse ndoshta jo gjithmonë ja dalim suksesshëm. Kam një mikesh në studio, një psikologë, një specialiste të kësaj fushe. Manjola Baçi është për mua në studio. Mirë se erdhe, dashur. Mirë se të gjeta, dashur. Shumë faleminderit. Kënaqësi që kam në studio për një temë shumë interesante në fakt, shumë dimensionale do të ja unë i prek të gjithë pavarësisht moshës. Në fakt në fundit po mendoja ne prandaj duam kaq shumë të pushimet e verës, se duket sikur janë një lloj refreshi. Janë realisht ashtu, Manjol? Ka një ndikim të drejtë për drejtë në atë çka ne sjellim tashmë në fillimin e një sezoni të ri? Duhet të them që kjo është në varësi të karakterit të individit. Pra, jo gjithnjë mund të themi që nuk mund të përgjithsojmë, sepse gjithmonë varet nga temperamenti, nga mënyra se si i përjeton individi, situatat, pushime se si i percepton, sepse ka shumë individ mënyrën se si e perceptojnë pushuarit. Mund të stresohen për pushime për shumë dhe të vinë më keq. Patjetër që kemi dhe stresin e të pushuarit, pra individi se si e kamuflon qetësinë e tij, relaksin e tij dhe se si arrin ta përjetoj mbi gjitha të qenurit të pushuar. Megjithatë, askush nga këta individ nuk është për të gjykuar, sepse në varësi të temperamentit, të karakterit të brëndësuar të tij, arrin të përjetoj të gjithë këto ndjesitë, deri diku që nuk janë negative për ata ose nuk përjetohen ashtu siç duhet. Pra nuk e ka fajin vetëm individi, por kanë edhe faktorët përreth. Patjetër. Për ta justifikuar pak, sepse ndonjëherë themi, ky individ, ky njeri nuk naqet kurrë, ja dhe pas pushimeve vjen sërish për të na stresuar. Mos ta dënojmë këtë individ, sepse edhe ky individ niset pra influencohet nga situata, nga ndjesitë e grupit ose nga ndjesitë e familjarëve që mund të ketë. Pra, askush nuk ka të drejtë ose ta dënoj ose ti thotë që ti je njëri më stresant ose më jep energji negative dhe ky person kërkon të ketë energji pozitive, kërkon të ndihet mirë, por ndoshta nuk e menaxhon dot mirë situatën dhe nuk e gjen dot rrugën e tij për të ardhur aty ku të tjerë duan, apo të tjerë shumica ndihet mirë. Pra nuk është mirë të drejtojmë gishtin, Manjola? Jo, nuk është mirë. E kemi këtë tendencë, gjithmonë pak të në shqiptarët një jemi për këtë karakteristikë. E kemi këtë tendencë për të shpëtuar veten, pra të mos na kthehet gishti nga pas, pra të mos jemi dhe ne, po, është një manipulim që ne e bëjmë, një dobësie jona, të cilët gjithmonë i adresojmë tjetrit që po na shkakton energji negative, ndërkohë që duhet jemi ne vetë, se si arrim ne të mendojmë që kur ngrihemi, mënyrën se si arrim ne të ndërtojmë ditën, mënyrën se si të programojmë veten tonë, e thënë në një mënyrë jo robotike, por të pse jo ta përgatisim veten tonë për ditën që do të kemi, ditën të ngarkuar, pse mund ta kemi ditë të qetë. Kjo është në varësi në mënyrën se si ne arrim të mendojmë. Pra, duhet të punojmë me veten, megjithatë një individ i përfshirë në një trysni, në një gjendje jo të mirë emocionale dhe pozitive. Arrin në një moment saktuar ta kuptoj veten se ndonjëherë të merr edhe ajo rutina dhe ti pa e kuptuar dhe pa ndjerë kalon shumë kohë dhe ti shfaqesh në të njëjtin dimension negativ, po themi. Sa të prirur jemi ne si qenë njerëzor në një farë mënyrë të ndalemi, të stopohemi dhe të reflektojmë me veten realisht. Arrim të reflektojmë me veten tonë kur ne jemi shumë të ngarkuar emocionalisht, kur gjendja jonë është raskapitse. Mirë, por nuk arrim dot të ngrihemi, e thënë ndryshe, sepse nuk gjejmë dot atë pjesën e të menaxhuarit të vetes tonë, pra se si nuk i kontrollojmë dot dobësit tona, atë gjendjen tonë, dhe kapemi mbas një diçkaje, pas një zëmërimi, pas një ankthi të përditshëm, të cilët nuk arrin dot të dimë se çfarë është në fund fundit. Megjithatë, ka disa njerëz pasaj që e zbulojnë këtë, gjejnë pse jo të rinë të qëndrojmë njerëz që sjellin energji pozitive, që janë njerëz të qetë, pse jo reduktojnë punën e tyre, fillojnë dhe menaxhojnë se si japin prioritet qëllimeve të tyre, por ata në fund fundi që nuk arrin dot ta menaxhojnë veten e tyre, me siguri duhet të kenë nevojë për jo vetëm për profesionistin, por duhet të kenë edhe për familjarët, pra duhet të shprehen. Në të tilla raste kur ne e shikojmë veten shumë të ezauruar, pra në një gjendje shumë sfilitse, pse jo të kërkojmë ndihmën e familjarit në radhë të parë për ta zgjidhur problemin që na shqetëson apo
që nuk japim dot kësaj gjendje pse e kemi, sepse fillojmë të kemi, nuk arrim ta kuptojmë. Gjithmonë ja vëm fajin, kemi dhimbje të shpeshta koke, kemi ndjesi të vjellash, domethënë kemi pra fillojmë gjejmë 1000 probleme në fizikun tonë që në fakt nuk kanë lidhje fare me aspektin psikologjik. Është aspekti të menduarit aq gjatë dhe të lodhur pse jo dhe nga ana fizike, të ngarkesës së punës që mund të ketit një viti. Pra, nuk arrin dot ta kuptojnë nga se vjen, sepse gjithmonë procesohet me anë të mendimit. Dhe që fillon dhe ngarkon gjendjen tonë fizike dhe emocionale gjithashtu. Megjithatë, dihet që një individ i tillë, të paktën duke u referuar pak ambientit të punës, sjell një klim jo të mirë, të paktën edhe në bashkëpunime të tjerët, por të tjerët tashmë që janë brenda zyrës, ndoshta brenda këtij ambienti, a kanë në dorë të paktën për disa orë të ndryshojnë gjendjen e këtij njeriu, pra për të mos e parë si një njeri problematik, por për ta parë si një njeri të cilët ne duhet t'i ofrojmë diçka ndryshe. Është mundur të arrijë kjo apo një njeri nëse nuk të lejon të depërtosh është pak e vështirë? Gjithmonë grupi duhet të jetë bashkëpunës. Në të tilla fenomene që ju përmendët, për shembull, nëse kemi një person që gjithkohës është në zyrë dhe gjithashtu ka dhe grupin në zyrë, pra punon në zyrë, është ai ambienti që fillon dhe thjesht ta mendosh është izolues. Pra pa dritën e diellit, pa kontaktin me njerëz shumë, gjithkohës i ulur mbi tavolinë në zyrë, pra fillon dhe bëhet stresuese dhe edhe nga gjendja fizike ti nuk ndihesh më mirë. Pra, kjo gjendje jote fizike që nuk ndihet mirë fillon dhe menjëherë nisin mendimet, jo unë lodha, jo unë nuk e bëj dot më këtë punë. Mirë, po menjëherë grupi duhet të bashkëpunojë me individin kur e shikon shumë të stresuar në një gjendje ankthi. Grupi bashkëpunon në mënyra që ta nxisi për të zgjidhur dhe për të menaxhuar situatën e tij. Pra mënyrën të relaksohet, të shpërqendrohet nga puna, të reduktoj punën për shembull çdo 5 minuta, çdo 10 minuta, në varësi pas sa i rritet 15 minuta, të dali jashtë, të marrë ajër. Pra të gjitha këto janë mënyra e të menaxhuarit të punës së ditës së si individit në zyrë apo në ambiente të tjera të mbylluara. Mjafton dëshira dhe vullneti për të mbajtur ti veten të ndet mirë, në kontroll të një gjendje të mirë që t'i japësh dhe të pasqyrosh dhe të tjerët. Pastaj kjo, në qoftë se kjo punë pastaj bëhet shumë e mërzitshme, monotoni, rutina e jetës tënde, pse jo ti mund të ndryshosh punën. Pra mund të jetë dhe faji i punës që kemi zgjedhur, nuk mund të jetë e duhura. Jo gjithçka Sela që ne zgjedhim e bëjmë me dëshirë. Gjithmonë patjetër, gjithmonë kur bashkëpunoj me klientët e mi e them që njeriu duhet ta ketë pasion punën e tij. Por sot pasioni është i zbeur sepse nis nga nevoja materiale ekonomike dhe njeriu vendoset në një tjetër punë të cilët nuk i përket. Mirë po, duke mbajtur veten tënde me të mira me kuptimin të gjithë sa më afër vetes tënde, atë dëshirën, pasionin tënd, ti mund të zgjedhësh punën tënde të dëshiruar dhe që puna jote mund të kthehet në një gjendje afektive, në një gjendje pozitive të ndër. Shkosh me dëshirë në punë. Në fund fundit, ka individ që kur mendojnë që do t'ikin në punë, stresohen, pa shkuar ende. Ka të tjerë që edhe gjatë fundjavës mundohen të përfshihen në punë sepse vërtet ndjehen mirë. Ky moment është një tregues, pra duhet që në momentin që e mendojmë punën, të kemi pritshmëri pozitive. Nëse mendoj me stres, i bie që aty jemi në vendin e gabuar. Dita do të na shkojë, do të jemi shumë të ngarkuar sepse mjaft të menduarit në mënyrë të plogësht, ne na bën dhe rezultati i gjendjes tonë fizike do të jetë e plogështuar. Pra nis gjithçka me mënyrën e të menduarit dhe pastaj nisin veprimet tona gjatë ditës. Mund t'i bëjmë terapi vetes, Manjola. Domethënë qoftë edhe nga aktivitete shumë të thjeshta që në një moment caktuar na duken kështu, pse kjo mund të ketë efekt mbi mua, por në fakt si pa kuptuar, mund të ndikojnë pozitivisht në itinerarin e një dite të caktuar. Patjetër që ekzistojnë teknika dhe këto jep shumë më mirë profesionisti që është psikologu, që edhe në blogëra të ndryshëm jep vazhdimisht mënyrën se si ne të organizojmë veten tonë, ditën tonë, se si të menaxhojmë të menduarit tonë dhe të vepruarit tonë gjithashtu. Megjithatë, ka të bëjë gjithmonë me atë dritën brenda vetes tënde. Pra, sa e do ti veten tënde, sa kërkon ti të kujdesesh për veten tënde. Ka shumë njerëz që ndajnë midis dy jetëve, dy botëve, në mënyrën se si e perceptojnë, pra, përkushtojnë mjaft punës, mund të përkushtohen familjes dhe vetes së tyre. Pra, njeriu mund të bëjë të gjitha së bashku. Pra, nuk mund të jetë i fokusuar tek njëra apo tek tjetra, sepse mund të merr jetën tënde, merr kohën tënde, merr energjinë tënde, duke marr gjithë energjinë ti nuk je produktiv më në punë. Pavarësisht se të duket se
e vazhdojnë e bën punën tënde, por nuk je më produktiv sepse nuk je në produktiv në ide. Sepse ne kur punojmë... Nuk gjeneron më, pra, është vështirë. Patjetër, ne kur punojmë, në qoftë edhe në një punë të rëndom, ajo punë që ne bëjmë ka produktivitetin e saj, jo? Në më thënë, ka cilësinë e saj, ka kohën e saj, ka kostën e saj, pra të gjitha këto, ne duhet arrim të kuptojmë se çfarë duhet për ne dhe çfarë është më e mira për ne. Pra, mjafton që individi të mendojë mirë për veten e tij dhe edhe e gjejë atë ilaçin për veten e tij. Pra është mirë ta shpërndajë energjinë sepse është tendenca në një periudhë caktuar kohe të reflektosh dhe të japësh të gjithë energjinë kundrejt punës, por kjo gjë mund të ndikojë negativisht duhet gjesh kohë për marrëdhëniet familjare dhe për ato shoqërore, jo për të tjerët, por për veten po flas, pra. Prandaj dhe terapia. Është shumë e drejtë. Prandaj dhe psikologu sugjeron këtë menaxhimin e programimit të kohës tënde, mënyrën që ti mund t'i hedhësh në një letër të gjithë çfarë kërkon të bësh gjatë ditës tënde dhe të realizosh me tikë të gjitha ato. Pra, sa vjen te psikologu më jole, jam shumë kurioze njerëz, sepse pretendohet që te psikologu shkohet në momentet kur ti ke një problem që nuk i gjen zgjidhje, ka arritur akumulimin maksimum. A ndodh qoftë edhe për këto çështje që ndoshta duken teknike në pamje të parë, por janë kaq thelbësore për produktivitetin ton, të vim dhe të marrim këto shënime për t'i bërë me tiket, sikurse ti thua. Po, po, po patjetër që vin për të drejtuar pse jo veten e tyre, jetën e tyre për ta parë më pozitive, jetën e tyre për par këndvështrimin për të ndihmuar pse jo, jo vetëm veten e tyre, por dhe familjarët e tyre sepse ne jemi të lidhur shpirtërisht dhe moralisht me influencën e të tjerëve, qoftë me familjarët, qoftë me kolegët tanë, qoftë me miqtë, dashur apo patjetër, dhe ne po të shikojmë, Stella, gjithmonë marrim karakteristikat e njëri tjetrit, për shkakun gjendjen e humorit, sa të luhatshëm e ka. Pra ne marrim ne fitim. Patjetër. Është njëri stresuar, do ta adresohet edhe tek tjetri. Tek partnerët është shumë e shpesh, por edhe tek miqësia është shumë e shpesh kjo gjendje, sepse marrin nga njëri tjetri dhe kamuflohen aq shumë ato gjendje dhe dyzohen aq shumë ato gjendjet emocionale, sa ti për një moment thua, jam unë apo nuk jam unë, sepse e shikojmë veten të tjetërsuar, e shikojmë mikun, mikeshën tonë të brëndësuar në veten tonë dhe themi, ua, nuk jam unë në të gjithë, por që patjetër që adresohen, konsultohen me psikologun, edhe unë kam pasur raste plot, dhe kjo është një gjë shumë pozitive, sepse duke nisur me këto gjëra që ne doshta mund të duket vogla, por për mua janë shumë parsore. Në momentin që vin tek ti për shembull, tregojnë që në një moment është ndalur dhe ka menduar për veten. Ka reflektuar dhe ka nevojë dhe unë jap shumë kurajo në këtë drejtim sepse inkurajoj në këtë pjesë sepse është shumë domethënëse për jetën pragmatiste që ka njeriu dhe për mënyrën e të perceptuar që ka njeriu. Dhe kështu që mua më bën shumë pozitive për ta ndihmuar individin, por që në fund e ndihmon vet individi, sepse kjo është marrëdhënia e psikologut me individin që nuk të këshillon që bëj kështu, thot psikologu. Pra më dëgjon mua se si ti duhet të veprosh. Jo, sepse nuk të ulet... komandon pra psikologu, që të jemi të qartë në këtë drejtim. Absolutisht, sepse ka të bëj me personalitetin e individit dhe unë kurse si nuk mund të ul aftësit që ti ke. Po për kundra si, ti zbuloj aftësit, ti lartësoj ato dhe të drejtoj drejt zgjidhjes që ti ke nevojë. Pra ti e lirë të bësh ato që mënyrë se si ti e percepton, por thjesht unë të drejtoj në aftësitë e tua zgjidhëse të problematikës dhe situatës që ti ke. Pra, askush nuk ka të drejtë të drejtoj jetën e individit, por pse jo ta sheshoj, ta kuroj atë së jashtëmi dhe së brendshmi, detyra e psikologut dhe çdo profesionisti që ka të bëjë me shëndetin mendor, e realizon dhe arrin të bëjë, pse jo një mrekulli të cilët njerëzit mbyllen ato vetvete, izolojnë dhe nuk shikojnë më sepse jo se nuk kanë sy dhe nuk e kanë më mendjen, por thjesht mbyten me problemin që po i haset dhe me vështirësitë që kanë ata në jetë. Thjesht kërkohen të drejtohen drejt zgjidhjes së tyre më të afërt. Pra ndonjëherë ka nevojë thjesht për një lloj orientimi, orientimi të munguar dhe asgjë më shumë. Asgjë më tepër. Ne humbasim veten dhe të gjithëve më ndodh muaj, ndodh kujdo, thjesht dëshira e mirë për të çliruar dhe dëshira e mirë për të arritur atë qëllim, sepse në fund-fundit sela njeriu ka qëllime në jetë. Dhe duhet të ketë patjetër qëllime, sepse pa këto qëllime ne do të ishim askush. Do të thënë personaliteti jon do të ishte shumë dhe me thënë do të linte shumë për dëshiruar, do të lëndonim një vetën veten, po do të arin të lëndonim dhe të tjerët, ashtu si që po dëgjojmë edhe në rrethet ku individi është
i tillë në grup që lëndon veten e tij, arrin të lëndoj dhe pra duhet shmangur arritja deri në depresion. Ne po flasim për ndoshta kaluam në një etapë shumë të avancuar, sikurse është depresioni, por gjithmonë më tepër po e shohim prezant. Po, më thuaj më një. Të lutem, të shtoj këtu, tek mos të kemi frikë nga kjo pjesë e çrregullimit të depresionit. Po çrregullimi është një diçka tjetër dhe aspekti i depresionit. Se për gjëra të vogla dëgjoj njerëz të mishtafë që thonë pikërisht ne depresion. Çrregullimi është një diçka tjetër depresiv që ka një kohë shumë të madhe që ka iniciuar tek dhe zhvilluar tek individi, pra në varësi të situatës, në varësi të stilit të jetës që bën individi, pra është aty dhe fillon dhe bëhet tek individi ajo që ne themi çrregullim të depresionit, por individi kalon shumë situata në jetën e tij. Pra mund të kalojë shumë faktorë të cilët lënë gjurmë në psikikën, në traumatikën e tij, por ka nga ata individ që ja dalin në bashkëpunim me psikologun, me profesionistë të tjerë, me familjar gjithashtu, me dëshirën e madhe për të ndryshuar, pse jo stilin e jetës së mëparshme ta ndryshoj. Pra ka shumë kjo në varësi të individit. Por ka dhe mënyra të tjera që individi fillon dhe izolohet, mbyllen në vetvete dhe nuk arrin dot të shpëtojë veten. Pra të mos ta kemi frikën e depresionit, por të mënyrën se si ti shpëtoj, mënyrën se si ta zgjidhim gjendjen tonë depresive, sepse depresioni në radhë të parë ka episodet depresive, pastaj ka këtë depresionin e madh që ne quajmë si çrregullim të aspektit mendor. Përballesh më shumë çrregullime, po themi, situata nga më të ndryshme të individëve. Në një moment të parë duket shumë i vështirë misioni juaj, edhe në raport me veten, Manjola. Por është një refresh për ty sepse duke njohur situata nga më të ndryshme, ti kupton se çfarë është ai që nuk duhet prekësh për veten, apo jo? Unë punën time kam shumë e pasion dhe kështu që nuk i kam frikë asnjë lloj gjëje, të gjendjes emocionale të individit, thjesht kur ty të vjen një gjendje jo e mirë emocionale, një gjendje jo e mirë e luhatjes së humorit, përjetoj atë, jepi kohë mundimit tënd, vështirësisë tënde, por gjej kohë për të rinovuar, për të rifreskuar dhe për të gjetur bashkëpunimin me veten tënde, dialogun me veten tënde, sepse ne shpeshherë bëjmë me veten tonë një monolog me veten. Gjithmonë mund ta bëjmë të përditshëm këtë dhe kjo nuk do të thotë që ne jemi nuk kemi mirë nga kjo aspekti, pra po të shmëndemi që të flasësh me veten, nuk është diçka pozitive, jo, është shumë kurative. Dhe ju psikologët thoni që të paktën brenda 24 orëve duhet të gjejmë qoftë edhe 20 minuta të shëndrojmë veten tonë në ditë, nga zhurma, nga njerëz, nga familjarët. Mjaft. Është një terapie kjo? Është një lloj terapie, pra me veten tënde, duke qenë ti me veten tënde, duke reflektuar mbi atë çfarë ka ndodhur për veten tënde dhe me të tjerë, ti arrin të menaxhosh dhe arrin të analizosh se si është situata. E mira vetë mira është që ne gjithmonë të jemi objektiv në atë çfarë na ndodh me veten tonë dhe jo të jemi subjektiv, sepse duke qenë subjektiv, ne gjithkohë do të dalim më të mirët dhe të tjerë do të dalim më të këqind. Pra shpeshherë ne dëgjojmë që ajo ose ai e ka fajin që po më lëndon mua, sidomos në lidhje me partnerët. Ndërkohë nuk shohim nga vetja, nuk shikojmë veten tonë që sa zevzek mund të jemi, sa me vese mund të kemi, pra të korrigjojmë veten. Kemi korrigjuar dhe tjetrin. Pra sepse në mënyrën se si reflektojmë ne, se si pasqyrojmë, kemi pasqyruar të tjerë veten tonë. Pra ato pritshmëri që ne kemi, ato drejtë që ne kemi tek vetja jonë. Pra unë jam me ty, pra ne po shkojmë mirë me njëra tjetrin, sepse unë po të gjej gjuhën tënde, e ti po më gjen gjuhën time të përbashkët, sepse në të gjithë duam më të mirën që dalin nga ky emision, por që në fund fundit ne jemi persona që kemi energji dhe duam që dhe të tjerët në përmjet energjisë tonë të përcjellim këtë pozitivitet. Sa rëndësishme është, me qënë se e nisën duke folur me punën, të kemi një lider pozitiv në shumë aspekte, një shef drejtues që na motivon, që nuk janë shumë të shpesh për hirë të së vërtetës, por sepse është një kulturë e re edhe në Shqipëri kjo gjë, madje ka karikatura nga më të ndryshmet edhe foto që ilustrojnë më së miri të jesh shefi dhe të tjera që janë në varësin të ndër, dhe të jesh lideri, të drejtosh grupë. Sa kemi filluar të kuptojmë të frymën e të qëndrurit lider dhe klimës mirë që krijohet më pas? E drejtë, me një herës, sa më thua, për lider ka të bëj me autoritetin, që ka ndaj vetes dhe ndaj grupit që për cjellë. Më gjithë atë, lider duhet jetë karizmatik, duhet jetë social, duhet jetë komunikues,
asnjëherë nuk duhet të jetë dënues, pra të ketë këtë pushtetin dhe të manëvroj, pra të manipuloj pushtetin e ti mbi të tjerët, por gjithmonë ti drejtoj, ti japi aftësit e tia, ti shpërndaj këto aftësit dhe gjithmonë të bashkëpunoj me grupin, sepse duke bashkëpunuar me grupin dhe lideri do të kënaqet dhe lideri do të jetë më ekuivalent në gjithë të pjesë, më efikas. Lideri dhe do të ketë më tepër. Pra dhe puna do të kishte më tepër sukses. Patjetër, sepse edhe lideri ndikohet nga grupi, ashtu siç grupi ndikohet nga lideri, pra të dy duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe jo këtë pjesën e tek shefi, që të cilën unë jam shefi, duhet të bëni kështu siç them unë. Jo, e ka të gabuar këtë mendësi, sepse kurse si nuk duhet të ketë, pra nuk do të ketë energji pozitive, po gjithmonë do të ketë këtë pjesën e zëmrinit, e ankthit, që shikoj shefi, nuk po marrin të më kuptoj mua gjendjen time familjare, shpirtërore, dhe shefi nga ana tjetër që duhet bërë vetëm puna, nuk dua llafe. Nuk më intereson asgjë. Gjërat e tua personale, nuk do të sjellësh në punë. Është shumë e drejtë që ka të bëjë me etikën profesionale, që gjërat personale të mos vinë në punë. Dhe është mirë edhe për veten kjo, domethënë, të mos i ngatrosh ndjesitë. Patjetër, mos i ngatrojmë. Patjetër. Por shefi apo shefja duhet jenë bashkëpunus dhe duhet të vënë vetën e tyre në lëkur të punëdhënësit. Kjo është më rëndësishme, dhe që ndodhë pak herë. Pa tjetër, sepse nuk... Por ka dhe rastë suksesi, absolutisht. Pa tjetër që ka, sepse sidomos ku ka dhe frymë pozitive, ku ka dhe këtë frymën e jo e ndëshkimit, po për të përmirësimit. Bashkëpunimit. Po, bashkëpunimit, kështu që duhet të gjejë një gjuhë për bashkët dhe kjo pjesa, sepse jo e trysnis, dhe jo e pushtetit të cilët duhet të bësh këtë detyrë tua, por ti duhet të jesh edhe bashkëpunues dhe afër shpirtërisht me atë me grupin që ka. Dhe bëmë produktiv dhe individin, duke patur se edhe ti si shef do të shpëtosh nga kjo. Do ti do ndihesh shumë më mirë dhe do ta ndihesh punën më të avancuar, do kesh produktivitet. Do ketë më vullnet dhe dëshirë për ta bërë punën suksesshme shumë edhe nga grupi, sepse pra gjithmonë duhet të nisi nga lideri. Pra nga shefi të cilët, pra dhe duhet t'i kontrolloj dhe t'i jetë një kontrollues pozitiv dhe jo manipulues apo shtypës. E të nga një antjetër. Shumë që japim dhe këshilla për të gjitha hierarkit, le të vlej më së mirë dhe për të ambyllur... Absolutisht, ne duhet jemi të barabart në prizmin e profesionalizmit, pra ti vërtet ke një hierarki dhe duhet të ambrosh atë pushtet që ti ke, por ama në fundit je njëri human të cilët ti duhet të shpëndash shpirtërisht gjendjen tënde dhe jo aftësin tënde ta manipulosh dhe ta bërsh si të duash ti. Dhe për ta mbyllur, Manjol, roli i një miku shumë të mirë, një njëri pozitiv, karizmatik, mund tjetë terapia më mirë në momentet edhe më të këshia, pra të ndollë, që ke nevoj të dalësh në kafe, pikërish më të person, sepse e dishë në atë pak minuta, do t'jap një ndjesi tjetër shpirtërore. Sa shpesh duhet ta bëjmë këtë gjë? Shumë drejt. Unë rekomandoj që të gjithë individët që kanë një shoqëri shumë të madhe, të përpiqen të jenë selektiv dhe të drejtohen drejt njerëzve që japin energji, janë njerëz produktiv, janë njerëz që kanë një motivim të madh për jetën, kanë qëllime për jetën e tyre dhe pse jo të injektohen me ta, të marrin modele. Jo të kopjojnë modelin e tyre, pra jo të kenë zili, jo të kenë ambicje, por një ambicje të mirë pune për të zhvilluar dhe ata, për të aftësuar dhe ata, pa të drejtojnë drejt njerëzve që kanë këtë lloj aftësie, të cilën arrin të menaxhojnë jetën e tyre, arrin të menaxhojnë miqësitë e tyre, familjet e tyre, pra kanë se çfarë të japin, dhe pse jo ti të marrësh modelin e tyre më të mirë, dhe pse jo gjithmonë të shkëmbejnë, atë çfarë ka mund nuk e ke ti, atë çfarë ke ti nuk e ka mund, të mendojnë këtë lloj krahasimi social që bëjnë, sepse ju vetëm i ndihmon nga ana psikologjike, por jep dhe një mirëqenie asaj anës të cilët ti ndihesh edhe produktiv dhe ndihesh i lehtë në aspektin e gjendjes fizike. Për pos aspektit të mirëqenies tënde psikologjike. Që duhet ta praktikojmë sa më shumë. Patjetër, patjetër. Selektimi është diçka shumë pozitiv dhe jo të jemi të pranishëm në vende të cilët ti nuk do dorë të ishe, të mos shkojmë natove. Të të shkojmë edhe më tepër, jo sepse për hir un duhet të jem, jo sepse un nuk dua të ri vetëm, pëlqeni vetmin tuaj, rini me veten tuaj, sa më shumë të rini me veten tuaj, aq më tepër reflektimi është më i madh dhe di se çfarë do ti. Dhe ditë të zgjedhësh pasaj për jetën tënde. Të falenderoj, Dasha, të lutem shumë. Dhe unë. Terapitë nevojshme për fillimin e këtij sezoni të ri, që shumë për jush e shënojnë pikërisht sot, por edhe për fillimin e një jave të mbarë, disa udhëzime të vogla, specifike,
por të rëndësishme për të na motivuar. Punë të mbarë, Manjola. Gjithashtu dhe ti, dashur. Faleminderit. Dhe sigurisht me këto këshilla urojmë punë të mbarë, edhe pozitive edhe për të gjithë ju. Dhe do të shkojmë në publicitet, natyrisht pak muzikë, do të flasim për një temë shumë interesante pas pak. A trokasim më te komshit, a është ajo marrëdhënia e ngushtë e cila kujtohet nga e shkuara? Shumë pikë pyetje do të marrin përgjigje me të ftuarit ton vetëm pas pak. Thank you.